Reagon italiani që bëri dasmën me çek falso, sjell euro më pak se sa ishin shpenzimet. Shfaqet italiani I çekut falso, ai u akuzua se iku pa paguar shpenzimet e dasmës dhe gjithë harxhet e tjera, duke I lënë pronarit një çek që nuk mund të kryente asnjë veprim. Italiani organizoi dasmën me qindra të ftuar në një hotel në Vlorë disa ditë më parë dhe në fund u largua pa paguar. Pasi mashtroi pronarin me një çek të falsifikuar, por mësohet se ka dërguar 500 euro të para pronarit të biznesit në Vlorë pas publikimit të lajmeve në mediat shqiptare, megjithse është një shumë e vogël në krahasim atë që I takon në total, që është plot 5000 euro. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.